të drejsh në atë mjek, ti ke shifat në komunë, mjek mu sa jo, unë jem soqat, po unë nuk mund mje me komunë. Personat me aftësi të kufizuar në Elbasan kanë vendosur të hyjnë sërish në grevurie pasi nuk kanë marrë ende një përgjigje nga Ministria Shëndetësisë dhe Shërbimi Social në Elbasan për heqjen e kempit. Rreth një javë më parë, kur ata vendosën të hyjnë në grevurie, përfaqësues nga Shërbimi Social i Elbasanit kontaktuan me ta për të arritur një marrëveshje, por pas tentativës së tyre për të folur me përfaqësuesit e ministrisë, nuk morën asnjë përgjigje. Unë para 2 ditë, 3 ditësh, dhash një ultimatum me fjalë qeverisë për të zgjidhur problemet tona. Unë deri në këtë moment s'kam marrë asnjë lloj përgjigje. Nga Shërbimi Social na u premtu që neve do marrim një kemp të pavarë se më kërkuar nga ministria. Një kemp që ka qenë na ditë që ka qenë ato vendimet në datë 14 tetor, i kanë dhënë me shkelje dëgjohet çdo jashtë ligjit. Ke pasur? Asi lloj përgjigje s'kema atë sot, na ka fat gjojnë dhejt martën tjetër, sepse nuk i pentot atyre 3 dita fat e alternatumin. Ne, to persona që sot vinë të ngrev, kam i halë shumë mafë, s'ka nasë bukë të hanë, njerë se jemi në devorie. Në nuk e dalë të gjallë nga për zërë, pa u këllit të dhejët tonë. Dhe, po thonë me lloj tjetër, do përshdojnë dhe kontati me Ministrinë Sociali 1, mund të ketë komunikim fare 0, me Shërbimi me Ministrinë Sociali 0, vetëm kryesorët e kryeministrave dhe kryeministri vetë do jenë të, nëse kanë dëshirë, në zhjënë problemet të atë majë, të rëzishtë të problemet të atë majë. Ta që neve nga ka prokusën, kam i fëmi të lindur, ashtë 30 vjetës, kam i vajzë, dhe i ka nekë pensionin që ka 30 plegjik për të nëru kempin. Mi po, ne nuk e pranojmë se ose pa drejtë. Edhe kjo nga ka prokë diri këtu. Mija ima është një objekt i palvisëm, ati ku e lejët e gjenë. Zdo gjo, i ban vend. Edhe kështu që qa presim o presajnë. A besoni dhe shpesoni se mund gjeni një zgjidhje? Tash edhe mund besojmë, po në qovë se nuk do bëhet rrugë zgjidhje dhe neve do ngordhim këtu të gjithë në grevë. Unë do marrë dhe gocë në dabi këtu, do rrimi gjithë gocë. Me lot në sy, ata thonë se kjo që i bëri shteti shqiptar i ka hidhëruar edhe më shumë në këto ditë festash. Tërishti maj madhë nuk ka ku të vej. Nuk ka ku të vej tërishti maj madhë, se të gjithë do e festojnë me qef, me gzim, neve jemi të hidhëruar. Plusat fatkeqësi që kemi, po në ashtu dhe tjetër. Dhe pa të kësia që i na jo bo pa drejtësia. Keni një thirrje për qeverinë shqiptare? Unë i boj thirrje qeverinë shqiptare, Ministrisë Shëndetësisë, ta kthej njerë kokën mrapa në këta invalid. Se shpresa punit atyre, kjo është. Ka dhe shpres tjetër që i do ikin e skrejën më në këtjetë. Kur të gjithë përgatitën për të festuar festat e fundvitit, këta persona janë duke vuajtur për bukën e gojës. Si pas tyre është mizori që i një individi që ka statusin para dhe tetraplegjik, t'i heqë është vetmen të ardhur ekonomike që kanë. Për gjysmimi kempit dhe heqa e paketave higjeno-sanitare, i ka detyruar që të marrin këtë vendim kaq të rëndë.